Komuniteti Rom është duke festuar festën e Herdelesit apo të njohur në opinion si Shën Gjergji apo Gjulgji Deni. Por edhe kjo festë e tyre kove të fundit është duke u lënë pas dore, pasi që si pas kryetarit të shoqatës jo qeveritare të Romëve Dielli, Fedi Ismili, kjo festë nga Romët musliman është përzier me çështjen fetare dhe me shumica e Romëve musliman nuk e festojnë. Ferdi thot se Herdelesi është një festë ku përcillet stina e dimrit dhe pritet stina e verës. Të gjithë në natën e 6 majit këndojnë dhe ndezin zjarr, ndërsa më 6 maj ata së bashku me familjen e tyre hanë mëngjes dhe dalin për të shëtitur në vende të gjelbërta. Kjo për ta është një festë ku përcillet dimri egër dhe vjen vera, vjen stina e hapur dhe mu për këtë arsye ai bën apel tek të gjithë romët musliman që të festojnë këtë ditë, pasi që kjo ka të bëjë me komunitetin e tyre dhe nuk ka asgjë fetare. Këtu nuk është një manifestim fetar, por një manifestim tradicional rom. Me këtë ditë nuset e reja dërgojnë tek prindrit, ndërsa fëmijët lahen me lule, me qëllim që të jenë më të shëndetshëm. Edhe pse kjo festë është kryesisht e komunitetit rom, por megjithatë në rajonin tonë është duke festuar nga të gjitha komunitetet. Kjo festë në të kaluarën është shënuar edhe nga shqiptarët katolik, të cilët në kohën e sodit pothuajse tërësisht e kanë lënë pas dore këtë festë pagane.